Në pjesën kryesore urbane të Ferizajt, saksisht në zonën qendër që lidhë rrugën dëshmorët e kombit me njën tjetër, janë realizuar investimet të rëndësishme infrastrukturore, këto ditë të cilat kanë ndryshuar pamjen e kësaj pjese. Kryetari komunës e Ferizajt, Agim Aliu, deklaroi sot se për dizajnin e kësaj pjese ka pasur bashkëpunim edhe me komunitetin e biznesit për të bërë sa më funksional këtë hapësirë. Po sot jemi duke finalizuar një projekt të një rëndësie të veçantë për pjesën urbane, për zonën qendër të komunës së Ferizajt, që ka të bëjë me pjesën në rrugës dëshmorë të kombit, që fillon nga kryqi që zakonshëm qytetarët e Ferizajt e quajnë Temikelin, e deri te pjesa që ka të bëjë me lidhjen me rrugën Dëmëqëshor, që përshkon pjesën që kalon ka kafeteria Syri. Sigurisht se kësaj ka paraprirë një debat që ne kemi pasur me komunitetin e biznesit, por dhe me qytetarët në fazat të mëhershme, dhe pasi kemi marrë idetë nga ta dhe pasi jemi konsultuar edhe me këshillin e ekspertëve, kemi dizajnuar këtë formë të zgjerimit të trotuarëve, heqjen e disa prej kontenerëve nëntoksor të mbetërinave, të cilët janë parë si pengesë, dhe sot siç e thash jemi në fazën finale të asfaltimit të pjesës që është dizajnuar që të jetë pjesë e segmentit rrugor që realisht domethënë do e kompletoj gjithë këtë infrastruktur në këtë pjesë të rëndësishme së veçantë për qytetin dhe për qytetarët të komunës së Ferizajt, por sigurisht edhe për komunitetin e biznesit sepse do ju krijoj krejtësisht një mundësi të re edhe qytetarëve por edhe biznesit që të shfrytëzojnë këto hapësira edhe për të qenë klient, por edhe për të shërbyer klient. Me këtë rastëm përgëzoj edhe falenderoj qytetarët dhe komunitetin e biznesit, të cilët kanë qenë bashkëveprues edhe në idenë, por edhe në implementimin e këtij projekti tepër të rëndësishëm në këtë zonë të rëndësishme të qytetit të Ferizajt. Këto investime infrastrukturore janë konsideruar të nevojshme për të kompletuar qasjen e qytetarëve dhe operimin biznesor në qendër. Kryetari Aliu u zotua se me shumë përkushtim do të trajtojë secilin propozim për të ndryshuar për të mirë pjesë të ndryshme në Ferizaj. Kjo një këshëm të rëgonë dhe përkushtimin e qeverisë komunale që kemi pasur dhe që po kemi për të trajtuar me kujdes të veçantë, në mënyrë të veçantë, me ide të veçanta, me bashkëveprim dhe me bashkëpunim me qytetarët dhe me komunitetin e biznesit, për secilën hapësirë që ka të bëjë në mënyrë të veçantë, siç e thash, me zonën urbane dhe me zonën qendër. Qeveria lokale Ferizaj ditë më parë ka finalizuar edhe një projekt të rëndësishëm me asfaltimin dhe zhërimin e rrugës kryesore nga rrethi pranë teatrit Adriana deri tek pjesa afër xhamisë dhe kishës ortodokse në Ferizaj.